Klasim për fushatën në Zgjedhore, do të flasim për partinë demokratike, të shmë fushatësor intensivisht edhe në teren. Partia demokratike do të geroj për kretar bashkije në 14 bashki, ndërko që në pjesën e tjetër të vëndit do të geroj me kshila të bashkjak. Për të folur më shumë kam në studio antare në kresisë të partijës demokratike, në zëtjen të të rranë të jupi. Zënja jupi mirë se erëte. Mërë se gjithë, së mërë ndë. Mirë, të shmë fushat... të dje, kjo, uh, her, po shkakt, fushatë. Të kërkojnë ka ose edhe të intensivitetit të saj. Nuk ka si probleme, kuptojmë shumë mirë intensitetin e fushatës si po shkon në fushata e, aktualisht në, në teren, besoj motorët është edhe pse pak me vonesi janë ndezur. Sigurisht që vonesa kaluajt u rolin e saj, po pa kjo ka që një vones vetëm me qëllimin e mirë, që partia demokratike ashtu si gjatë gjithë saj periudet të vështirë, ka dashur të jetë pjese zgjidhjes dhe jo pjese problemit. Pa që vonesa erdi edhe sepse Uh, duke gjykuar politikisht uh, kërësia e partiz demokratike dhe pjesat tjetër vendimarse, organet e tjera vendimarse, uh, kanë pritur deri në momentin e fundit që një reflektim i mundshëm të ndodhë dhe atyre kandidatve që të themit të drejtën uh, janë kandidat që deri dje kanë aderuar dhe kanë qënë pjesë e partiz demokratike dhe sot vendosin të garojnë për një logo tjetër, për një logo po themi që në përbërit saj ka të majtën. Dhe kjo është arsua pëse deri në qastet e fundit ne keme pritur që disa prejtyre të arinin të athyenin murin ndarës dhe i murin ndarës unë kam thënë një më largë se një muaj për para mm -hmm. në këtë studio kam bërthirje leta shëmbinat mur që ka emrin Sali Librija dhe që kanë ndarë sot demokratët. Asë njëri për i tyre nuk gjeti integritetin dhe mundësin Brënda vetës, po, edhe fuqin politike, ta te kalon të këtë mur edhe të vinte të garonte të në siglën dhe në logon e partiz demokratike në partin dhe në shtëpin e ti. Kjo ka që në arsueja që në pritëm dheri në momentin e fundit për te arsuetimeve të tjera. Po, ndoshtë ta kanë menduar se ju do sëjheni më kolajë, si të ndodhi dhe do t'i mbështesni të ata, kështu që do t'mernin edhe votat e Zotit Berisha, do t'mernin edhe votat të Kjo pas ta e mbetit për të parë, sepse partia demokratike sot pas një viti e gjysëm futet në zgjedhje në një situatë nga më të vështirat në historinë e saj. Ne nuk mund t'ja pëshehim as elektoratit, nuk mund t'ja pëshehim as demokratve. Këtë partia demokratike në këto zgjedhje ka hyrë një situatë vështirë, është një situatë agresioni të gjithanëshëm në parku në një viti e gjysëm. Por sigurisht ajo që unë mendoj dhe për cilën kam ngulmuar fort në vendimet që ka marrë kryesia dhe cilat i ka më bërë edhe më parë publike ka qënë që për te faktit që ne jemi pjesa e konsideren vetën si pjesa më e përgjeshme po themi e këti grupimi politike dhe duham që partia demokratike pa dushim të rifitoj për masën e saj kjo duhet këtë një limit ne duhet të dalim për para elektoratit me alternativën tonë, me projektin tonë e cila në thelë cilën ka partia demokratike si e vetë një alternativët e tja qofë për qytetarët e tiranës qoftë për pashkit e tjera dhe për Shqipërin. Thënë këtë, thënë këtë, ishte e pa mundur që ne të vazhdonim, po themi këtë lojë dualizmi, me gjithë, gjithë dëshirën e mirë për të pritur në momentin e fundit që ata kandidatë që kanë dalë, po e theme dhe njëherë, nga partia demokratike, pa mërësisht se ishen kandidat e një procesit të cilin unë personalisht nuk e qua një proces të regull, pa mërësisht se shqitur si një primar. procesin e primar, pa mërësisht se është shqitur uh, si një proces demokracia, unë mendoj se ka qënë më te për një show demokracia, se sa një proces i vërtet, por gjithës si, po e përsëris edhe për të disatën herë, duke pasur për dhe duke pasur dëshirën të jemi pjesës gjithës, jo pjesë e kemi pritur dhe në momentin e fundit. E kuptoj, por kjo pritja edhe kjo përgjithësi që si të thoni ju, ju ka bërë që të dilni shumë vonë në teren, gjithë uh, që, që mund të siel edhe uh, penalizim, për uh, ndërkoj që pala tjetër ka muaj, pa, palet e tjera ka muaj, muaj që janë në teren, uh, dhe të përfushat. Shiko, jam dhe akord me këtë, po themi me këtë linjë arsutimi, por mua më kujtojt që diku në nëntorën në e kemi që përsëri bashkë në një intervist dhe unë kam bërthirje që të mos presim mësja liberishën sepse a i përkërkona libin e humbjes nuk po kërkon fitore. Dhe sigurisht ne duhet ishim bërë, pa dyshim, ne duhet kishim mesur në dy procese paralele, nuk ka dyshim për këtë. Mm. Në një anë, të bënim pjesën po themi të përgjeshme dhe të pristim cilin do që do ishte i i, i vullnet, që do të gjente e vullnetin e ti politik të atë i kalon po themi, atë barjer që ka kryuar sa liberisha me dy grupimeve, dhe të vinte dhe të garon në partin demokratike, dhe pa dushim paralel me këtë, ne do duhet të kishim marë hapat konkret, për ristrukturimin e pjesëve caktuara, aty ku Partia Demokratike është dëmtuar në degë të ndryshme, gjë që nuk ka ndodhur. Unë vetë kam bërthirje në mbledhjen e kryesisë në datën 2 nëntor, të mos presim sali Berishën. Kam qenë unë personalisht jam vlerësuese për çdo hap komunikimi me për të dalë në për të për, për për të që të, të, të kishim një bashkfundim në këto zgjedhje. Por sigurisht kam kam qenë skeptike sepse unë personalisht nuk e di kam qartësinë që Sali Berisha po e përsëris nuk kërkon fitoren, por alibi në humbjes. Sali Berisha e di shumë mirë që nuk do të fitoj këtë zjedhje. Nuk do të fitoj sepse uh, ajo që ne duhet bëjmë bashk është për te demokratve. Duhet i flasim shqiptarve të cilë duan një politikë dhe një drejtim të Shqipërisë ndryshen nga ajo politikë që kam bizotruar në këto 32 po, vite. Ndoshta edhe mund të mos i fitoj, por a i uh, do të ketë, ka të morali do të thotë, unë kam shumicën, si që bëri dhe me 6 mars, unë un jam partia demokratike, unë kam shumicën, ndërko pala tjetër janë atë që i thotë gjithmonë që i shërben e diramës. është shumë shpejt për të thënë këtë, tani nuk e dim se kush i shërben e diramës. Uh, në qëfë se do të ishte vull, gjetur vullneti, në qëfë se do donë të të fiton të grupimi që drejtonë zotisa Liberisha, do të kishte gjetur vullnetin për të bërbash të gjithë lumejnët opozitar, fakti që arin të bëjë një koalicion me një parti të majtë dhe nuk gjenë gjukun e përbashkët me partin e ti, me partin që pretendon që e ka kryuar, me partin që në 32 vite i ka dhënë ati gjithë shka, ashtu se që dha i ka dhënë partis demokratike, por uh, unë po e them dhe po e përsëris dhe do vazhdoj të ngulmoj që për te fakti që unë jam antare kërësis partis demokratikes demokratike rralda, unë rratëpar jam qytetare e Shqipëris. Dhe si qytetare nuk mund t'ja shqiptarëve të vërtetën, e kësaj gjendje ku ndodhet sot Partia Demokratike. Po, përgjigjës jemi të gjithë. Përgjigjës jemi të gjithë, por fajtori është vetëm një, ai është Sali Berisha. Dhe Sali Berisha është fajtor sepse problemin e tij, hallin e tij e bëri hall të Partisë Demokratike, hall të demokratëve, duke mos e lënë Partinë Demokratike të projektojë si një alternativë fituese dhe rrjedhimisht e ka kthyer dhe në hall të shqiptarve. Sa herë që nuk është plotësuar apetiti politikis a Librishës, që a i të marrë ato gjyra që do, a i ka qënë dhe gjëndje pa dushim. Flasim për një person që ka 32 vite që dominon në skene politike, dhe po flasim dhe, dhe për të, po flasim dhe për Ediravën, po flasim dhe për Ilir Metën, po flasim dhe për ata që vinë pas këtyre, dhe është një politik e cila Shqiprinë sot e kam bajtur po themi largë e Europës. Në Europë nuk shkohet, sepse po, ne mendojmë se duhet të shkohet shumice, në Europë. Unë jam partia demokratike, jam zjedur kryetar, shumitë në tarsis. Shumitë në tarsis është për të parë, unë uh, gjithmonë kam uh, ngulmuar që ato janë procese, jo të regullta, jo gjithë përfshirëse, janë procese të cilat uh, e kanë lë një pjesë, po themi, të konsiderueshme të antarësisë jashtë. Sali Berisha zgjidhet me votën e atyre që mendojnë si Sali Berisha. E ka të pamundur të pranoj, po themi, në grupimin e ti, ose të bisedoj, të ullet në bisedime me njërës që nuk mendojnë si a i partia demokratike duhet të frimoj, duhet të gjalloj si një forcë e mërfili e për tesa liberishës. Kjo tashmë është një projekt i ri që duhet që ka filluar me këto zgjedje dhe duhet vazhdoj me 14, në bas 14 mahajt për një proces të mërfil për ngritin e partiz demokratike, organizimin e strukturave në të gjitha që lizat e saj dhe pa dyshim me një projekt të ri ku thelbi i këti projekti do tjetë garancia se kjo parti do të mbetet një parti e djath në bashkëpunim me shtetet dhe bashkurat Amerikës dhe bashkimin Europja. Por mos vazhdo në lufta dhe part... pas 14 majt, kush është shumica, kush është pakica, kush mori shumicën, kush do li dytë, kush do li tretë. Shiko për mua, kush do që nuk fiton kundra e diramus, nuk ka rëndësi se qëfar pozicioni merë, fare. Fare. Për mua e rëndësishme është që partia demokratike në këtë moment që flasim, është alternativa e djath për qytetarët e Tiranës dhe për gjithë Shqipërinë. Dhe padyshim do duhet të kemi një vlerësim për gjithë ata zonja dhe zotëri që në këtë moment të vështirë që po kalon Partia Demokratike kanë pasur guximin, po ti vën fytyrën dhe ti vën të gjithë kapitalin e tyre e tyre politik tyre zgjedhjeve. Dhe unë besoj që kjo është një gjë për të vlerësuar e jo për të gjykuar pas 15 pas 14 zjerive të 14 majtë, pra në datën 15 maj, ashtu si që fort me se kjo nuk është një rezultat që ne duhet nga kompleksoj. Ne duhet luftojmë fort dhe në 14 maj për të fituar që farë është e mundur, për të bindur ata qytetar që duar një politik për te i për të i Sali për të i Lirmetës, që duar një politik të re, që nuk e mbanë më peng të artme në Shqipëris, që në thelb ka një politik e cila e shëndronë jo vetëm partinë demokratike në një alternativ fituese për balë e diramës, por i e mundësin që kjo parti demokratike të drejtojë Shqipërinesër. Dhe unë jam e bindur që kjo, kjo është një projekt që Opa, e të kalon e u në Sali A bëhet do të kjo pa qënë bashk të paktën demokratët? A, nëse ishtë, nëse të gjuat që përthasht, është një projekt të ri, i cili në thelb, duhet këtë pa tjetër garancin që do tjetë një parti demokratike a, që ruan thelbi në saj të djathë e konservator dhe pa dyshim, brënda këti projekti duhet jetë kohezioni mes demokratëve. Sigurisht të kohezion për sëri e them pangurim që do tjetë i vështirë, por unë besoj që partia demokratike ka gjithë kapitalin njërzorë, për, për të hyrë këti projekti dhe për të ja dalë në banë në harkun e 3-4 muajve për të arringritur dhe për të zgjedhur një kretarë të ri, i cili pa Uh, do të këtë peshën e rënd edhe të vështirë, po ndosht edhe destinim politik për ta bërë bashkë partin demokratike. Një uh, kuptoj. Uh, lufta i mazheve, duket se është uh, ajo edhe që ka katërhequr edhe vëmëndjen, kemi uh, Zotin Rama, që kam bëshur City Light-et me imazhën e ti për para dhe uh, po shtërënditën berisha me ta uh, mbrapa. Ndërko, ju keni bërë të tre këndëshin që i fusni të tre brënda. Ffff, <laughs> nuk presë në një mas 10 vitesh po themi pushtet se nuk e ka drituar Shqiprinë. Unë këtë përshtypje kam edhe pa dyshim që me këtë bashkojnë shumica e, e qytetarve referuar edhe sondajëve. Propaganda është i vetëmi mjetës dhe i vetëmi mekanizme të cilën qeveritës të sot Shqipria, sot Shqipria nuk qeveritës sot menagjohen burimet njerëzore, burimet financiare në funksion të një kryeministri i cili thën, me thënë të drejtën ja ka dal të, të qoftë edhe me anën vizualet të të bëjë shqiptarët me ndojnë që vetë ma i është artëmja. Dhe pa dushim për balë kësa, është projekti ju që po është një triad që po përpi që ta mbajt pengë Shqiprin. Dhe këtë duham të kërkojmë Shqiptarve. A ka në ta integritetin e votës e tyre për ta parë votën të projektuar tek një forës politike e cila përpichet të ngrihet për te i kësaj triade që mbanë pengë Shqiprin për e 32 vitesh? A e kuptojnë këtë? Po, ne po përpichemi. Pas rezultati varet edhe nga qytetarët. Nuk varet vetëm nga përpjekja jonë. Sa në gjëndje do t'jena ta të mos bjen prej presionit, sa në gjëndje do t'jena ta të votën me mendimin e tyre, sa në gjëndje do t'jena ta të mos bjen prej e shqitjes e votës, të mos bjen pre e administratës që bën presion qdo ditë, të mos bjen pre e patronajistit apo e aktivistit. Unë pa dyshim e di që qytetarët shqiptarë ndodhe në impresion shumë të matë, si mos ata që punojnë administratën shtetërore, por në fund të ditës ata do duhet me ndojnë që zgjedhjet, rezultati i 15 majit, në fund ka reflekton vullnetin e tyre se nuk mund të kërkojmë gjithë dojgjë vetëm të këpartit politike. Partit politike gjallojnë dhe egzistojnë dhe kanë këtë rezultat edhe për shkak të mënyrën se si votojnë qytetarët shqiptarë. Nësi qytetarët shqiptarë bie në prej këti presioni dhe unë bëjtiri që të mos e bëjnë këtë radhë për vetën e tyre, jo për ne, jo për partit politike, po për vetën e tyre të votojnë njerëzit që ata besojnë që kanë integritet dhe që besojnë që mund të drejtojnë bashkit. Janë zgjede vendore pavarësisht se në, po themin në, tryezat e debateve ato marrë një konotacion politike dhe për vetë situatë dhe këndodhemi. Një qeveri tashmë e gryen nga korupcioni që drejton për e djetë vitesh dhe përbal një opozite cila ende nuk e ka gjetu rrugën e bashkimit saj. Dhe pa dyshim këtu që ndron uh, vota dhe integriteti i qytetarit. Cili, cili do tjeta e që qytetari me ndonë që duhet t'i api mundësinë qofte dhe për të ringritur, apo qofte dhe për të, për të pasur mundësim për të përfaqësuar. Unë besoj se kandidatët e Parkisë Demokratike, qoftë në Tiran, apo qoftë në Rethe, apo edhe kandidatët e kshilave, janë kandidatët cilët mishërojnë në qytetarin, janë përfaqësues shumë të mirë të komuniteteve nga ta vinë, dhe besoj që edhe në ato par, uh, bashki kur ne nuk kemi kandidatë për kryetar, e thashe edhe më përpara me pretendimin dhe me dëshirën e mirë për të mos qëmë pjesë e problemin, por pjesë e zgjidjes, unë do të veqoja disa për tyre që kanë të gjithë potencialin për që të ishin kandidat për kryetar bashkje. Disa për shumë për e listës e shkodrës mund të ishin shumë mirë kandidat për balë dy kandidaturave të tjera. Më kujtojt është një zonjë petagoge, Helga Salaku në Mosgaboj është një përfajtësuse shumë, shumë, shumë e vlefë, që të ishte po një kandidate për kryetar bashkje. Ajo është e dyta në listën e kshilit bashkja, po kështu do të veqoja Alfrida Marku në lejë, pa dyshime dhe kandidatët të, të, të tjerë, kemi zonjën oh, e Greta Papa që është në Tiran, të zotë të Roland Beko, a, dritan, dritan sulën në, në, në Dimal. Pra, unë në atë, në atë analisë që ne kemi bërë kërë i kemi votuar, po themi të pak në kandidatë për kretar të bashkive, a, kam vlerësuar integritetin edhe përfajtsimin që ata mbajnë bisupe që vinë nga komunitetet dhe janë njerës të vlerësuar në komunitetet ndjesë në komunitetet e tyre. E këtaj, pati edhe kandidat që u tërhoqën rrugës, edhe pse pësishën konfirmuar. Shiko, ta, shi partia demokratike është, ka që në agresion të gjatë dhe unë nuk e nuk i gjykoj ata njërës që ndoshta në i moment saktuar janë tërhequr. Pa dushim që presionet janë të shumë, ta situata në, në zonat, po themi të vogë, qytetet e vogë, është më e vështirë se në Tiran, unë politikisht, si antare kërësis, gjithmonë kam bërthirje që ne duhet të dilni me 61 kandidat, dhe në gjykimin tim, Shumica emrave të tyre kanë qënë. Emra që për mënda më lartë mund të kishin, kishin qënë kandidat potencial për kandidat për kryetar bashkje. Por, duke qënë se, uh, duke marë për asyshë situatën në cilë ndodhemi, u la po themi një, uh, një loj përgjësie edhe vendimarje uh, degve të partijës për të parë se si ata do të mund të apërbalonin këtë loj fushatë, Dhe nëse ata vendosën që do tishtë e kështu po. Partia Demokratike dhe Kresia ju bind, po themi, këti loj kohezionin dërmjet, bisedimesh dërmjet degve. Sigurisht në nuk i gjykoj, është, është një moment i vështirë, presionet nga gjitha anët, por edhe vetë demokratet me styre gjënden të pa orientuar, është një situatë vështir, dhe dhe një i vështirë, dhe unë edhe njëherë gjëj mundësin dhe përmesjusht të bëjthirje demokratve të votojnë partin demokratike përmesjusht pavarësirë zgjedhjeve cila ata mund të kënë bërë në këtë moment të vështirë. Partia Demokratike sigurisht sot nuk është në ditët e, e, e veta më të mira, por unë besoj që me votën e tyre dhe me integritetin dhe me dëshirën e mirë për të aparë këtë Parti Demokratike në ditët e saj më të mira, pas këtë rëzgjedhjeve, iftoj të votojnë Parti Demokratike dhe kandidatët e saj. Mirë, falenderoj shumë po e mbjullim edhe me këtë tiri e për demokratit. Falenderoj, Smeralda, dhe, dhe gjithmonë kënajë si ti studion të uaj. Falenderoj.